makinat retro dhe sa keni? Për sa vitesh e koleksiononi? Atëherë unë më ka lind ideja para se të nisesha për në imigracion, sepse kam qenë një qefli që të bësha shofer dikur. Dhe i kisha ender të ngisja makinën gaz 69. Dhe makinën e parë që ka marrë gazin 69 është ajo makinë që ju shikoni atje e vitit 1963. Që nga ajo ditë që mora atë, pastaj më lindi si pasion, edhe ka marrë dhe makinat të tjera, duke filluar nga Benzi, që shqiptarët e përdorin goxha makinë Benz, Audi, Volvo, Fordin, këto janë makina që ne i kemi për zemër, edhe sot organizoj për qytetarët e Lushnjës, për vendlinjen time, që kam qef që t'i kënaq me këto makina që sa do pak që kam, edhe me Vespat që kam, që zotëroj 2-3 Vespat mira, bukra. Kështu që këto janë një aset i çmuar për mua, për familjen time. Kur e ke blerë makinën e parë retro dhe të fundit? Dhe a vazhdosh të blesh të tjera? Makinën e parë retro e kam blerë para 4 vitesh, gazi 69 që e kishte ender, kam vajtë e kam marrë në Ukrainë. E kam sjellë dhe e kam riparuar, dhe para ca ditësh kam blerë makinën e fundit, që është një Volvo e vitet 55. Makina me vjetër që kam është e 63-shit, datë lindjes që unë kam lindur në 1963, është gazi 69. Ajo që u është për mua një aset. Se e kishe fiksim atë? E kisha fiksim sepse Shqipëria me ato makina është, si të them unë, me ato makina ka punuar, ka jetuar me 69-shin, me 51-shin, me Zistin, me gjitha makinat sovjetike dhe kineze. Ke ndonjë makinë tjetër që ke fiksim për ta gjetur? E kam për ta gjetur gazin 51 me karroceri, që martoheshin çiftet e rinj edhe me ato orkestrat lartë në gazin 51 që martoheshin shqiptarët. Ajo është fiksimi im. Tregosh me çfarë makine retro ke ardhur këtu? Përshëndetje. Sot në qytetin tim simpatik, që kam shumë respekt të Lushnjës, kam ardhur me një makinë tip amerikane Lincoln. Të vitit? Ajo është e vitit 1972. Sigurisht e kemi marrë në Amerikë, kemi bërë sa restaurime të vogla, është makinë model. Si të ka lindur pasioni për makinat retro? Është histori e gjatë, po me 5 llafe. Unë jam marrë që fëmijë me makina, motorcikleta dhe kam punuar të rritët me këto makina. Është një pasion që rritë që nga familja ime dhe vazhdoj ta kryej edhe sot. Në Tiranë, po më bëhet qefi veçanërisht në Lushnjë ka shumë mjete. Si qyteti po Bugjesh, të restauruar në mënyrë të perfekte, me sa shikoj edhe motorcikleta. Dhe unë i përshëndes të gjithë lushnjarët për kulturën e tyre shumë të lartë. Të kushton shumë ta mbash në punë atë mjet? Jo se më shumë kushton riparimi dhe mirëmbajtja se sa po ne i marrim të vjetra dhe i restaurojmë. Lëviz me të nxjerr si reagojnë njerëzit? Lëviz shpeshherë, njerëzit na përshëndesin, duan të bëjnë foto dhe ne me kënaqësi pranojmë gjithçka. Ju faleminderit. Respekte, me qatë. Vespa keni dhe cilën kemë të vjetë? Ne jemi një shoqat, Vespa Klub Vlora, dhe jemi rreth 25-6 veta. Jemi dhe me motorat modeli vjetër që quhen ato retro. Kemë marrë nga këto motorat e rinj për xhirot gjata kur dalim jashtë Shqipërisë. Sa Vespa retro ke? Unë kam 4 copë. Kam një PX, kam një Primavera, kam një PK, kam dhe këtë Sejjon. Se ka lindur ky pasion për retro? Unë vetë jam zanaçi, biles jetuar dhe në Lushnjë mbi 30 vjetë, merrem me këto karambolet, me lyrje, këtë kam si pasion edhe si profesion. Edhe me që isha brenda profesionit, ju kushtova dhe këtyre, me që edhe moshën e kam për këto antiket, merrem me këto antiket. Mund të kujtosh se lindi pasioni pikërisht për Vespën? Pasioni, ne duke qenë gjithmonë kufitar me Italinë, edhe kur shikonim ato vitet e para, i shikonim to Vespat edhe na ka lindur. Edhe që i vogël kam përdorur motorin e vllajt, ka pas një Java 350, që go përdori atë, bëja xhiro te stadiumi Lushnjë, po tash. I përdor të gjitha? Po, të gjitha motorët. Si arrin të përdorësh kaq shumë? Po kur sipas eventit.
sipas eventit. Me që sot ishte edhe si ditë pune, ne lam punën tani edhe erdhëm me këta motorat e shpejt. Këto motorat e tjerë kemë për eventet ku ndodhin brenda Vlorës ose Tiranë, përgjithë Shqipërisë. Mo përfaqësohesh sot këtu dhe sa të vjetër e ke? Unë jam pjesë e grupit Vespa Vlorë dhe ne kemi disa Vespa retro dhe shokët e mi, një nga ata jam dhe unë. Unë kam 2 Vespa, një kam të vitit 1984, është 4 marshe, edhe kam ruajtur identitetin e saj me të gjitha parametrat që ka retro dhe kemi riformatuar sikur është bërë nga fabrika. E përdor në Unë me këtë kam e përdor në jetën e përditshme, kam vajtur deri dhe në Prishtinë, jemi përfaqësuar me këto Vespat e vjetra, ne grupi Vespa Vlorë, sepse gjithmonë Prishtina organizon Tirana, nda 12 është korrik do jetë dhe në Tiranë, po kjo Vespave. Jam për gjithë ta pasionuarit dhe domethënë mbas motorit vjetër, Vespa që është një motor epoke për mua. Ho varie Vespe, la più vecchia è del 1951 e quest'anno compie precisamente 76 anni. Sono Vespe bellissime, ci si diverte insieme, si conoscono persone nuove, come i ragazzi di Durazzo ci hanno accolto veramente bene e continuiamo i ragazzi di Valona, di Corfù e di Saranda. È la prima volta che vieni in Albania? Io no, sono venuto già con la moto, non con la Vespa. Con la Vespa è il primo anno ed è bellissimo girare qui. Grazie a voi. Bravo. Grazie a voi. Ponte Corvo e San Giorgio Alliri. Siamo arrivati questa mattina, siamo stati dagli amici lì a Durazzo e adesso siamo qui al raduno. E poi proseguiamo giù per Valona e andiamo lì a fare qualche giorno di vacanza per poi andare giù poi a Corfù per goderci questa un po' di esperienza qua in Albania. Puoi spiegare il passione per il Vespa? La passione della Vespa nasce da tanti anni, dai nostri genitori, dalle amicizie, dalla passione di unirsi con le persone che stanno insieme con noi, che conosciamo nei raduni e in giro per il mondo, perché loro per esempio sono amici che sono venuti in Italia, che ci hanno conosciuto e abbiamo rispettato, contraccambiato la nostra amicizia con loro venendoli a trovare. Sono stati gentilissimi, ci hanno accolto qui a Durazzo, adesso ci stanno accompagnando in giro per la vostra bellissima nazione. Chi Vespa più vecchia che hanno? La Vespa più vecchia che abbiamo noi è 75. 85. No, 75. Però dopo noi a casa abbiamo Vespe pure più tempo. Molto più vecchie. Per andare in giro bisogna andare con Vespe che hanno meno delle qualità. Abbiamo Vespe del 65, del 67, abbiamo diverse Vespe, anche lui ha diverse Vespe.